me një represion policor të një shteti që drejtohet nga banda kriminale e udhëhequr nga kryeministri uzurpator i kushtetutës dhe ligjeve siç është Edi Rama. Përballja me këtë klik është detyrë dhe emergjencë kombëtare për çdo shqiptar. Duhet shfrytëzuar çdo mundësi, çdo hapësirë, çdo minutë për t'i bërë ball kësaj fatkeqësie kombëtare me emrin Edi Rama. Sot në orën 18:30, Partia Demokratike Shkodër fton të gjithë banorët e Qarkut në një takim dhe marshim në rrugët e qytetit të Shkodrës. Të gjithë bashkë mund të ndalim këtë murtaj që po përpiqet përsëri të vjedh votimet dhe vullnetin e shqiptarëve, duke i vjedhur për 4 vjet të tjera siç i ka grabitur, varfruar e burgosur këto 6 vite. Prandaj, të gjithë bashkë në emër të demokracisë, mbrojtjes së Republikës dhe Kushtetutës, për fëmijët tanë, të ardhmen tonë, për Shkodrën e Shqipërisë e lirë e demokratike. Ju faleminderit.